Përfitimi i kompensimit për rritjen e çmimit të energjisë elektrike i ka dërguar njerëzit pranë sporteleve të drejtorisë rajonale të Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Durrës. Por, pavarësisht vendimit të qeverisë për shpallën e kategorive të familjeve që përfitojnë kompensimin, pranë sporteleve njerëzit mësojnë se ka edhe një mori i kushtesh të tjera që për fat të keq i përjashtojnë nga ky kompensim. Vendimi i qeverisë në fund të vitit të kaluar parashikonte kompensimin e familjeve që marrin ndihmë ekonomike, të familjeve ku kure familjari merr pension pleqëri ose invaliditeti, të familjeve që kanë në përbërje persona me aftësitë kufizuar, si edhe të familjeve që kanë në përbërje persona që punojnë në institucione buxhetore e që marrin një pagë më të vogël se 35.000 lek në muaj. Por për të përfituar kompensimin nevojitet aplikimi dhe dorëzimi i njësër dokumentash për të cilat njerëzit qëndrojnë në radhë me orë të tëra. Vështirësitë i shton edhe mungesa e sporteleve dhe punojësve për t'u përgjigjur shpejt fluksit të njerëzve. Do kryefamiliar ta do marrin kompensimin e për energjinë elektrike. O jam nishi, i kom paguar rregullisht gjithë muajt. Sa mund dali kompensimin? Vjen puna, thot ke gruan punë, thot ti. Qysh kanë ka e punë? Ke gruan thot në punë, nuk përfiton. Po, duhet qeverat personale, edhe libreza, edhe ai person që është me aftësi kufizuese. Kërkohen letra për ta, për debitore, për gjitha gjonat, na i debitore imi, s'kemi kur morim. Ne në rrath pa shif një grumlin e njerëzve që rrinë këtu, dhe pse kjo ndërmarje ose institucion nuk merr masat, shtoj dhe i sportel, a dy që kjo grumull mos tjetë tu, se gati tush gjithë janë pensionist e duhet rrinë kom, për qarë për hirë të një personi që mund shtohet aty. Kjo është, këte në animoni. Pa se dim sa del. Nuk e dim sa del. Me atë kufirin, dhe më den 12.000 lekt vjetra. Që fitem atë? Një vit e gjysë që i kam aplikuar për dritat dhe nuk marrë gjë. Përse? Pse nuk gjinë nga ose s'dua nga, janë ndruar. Qëtë? Dokumentat janë nuk gjejmë gjë, thotë. Tani i gjeti dokumentat. Pse nuk e dha? Takon ose takon tash? Më takon rrugën kur familjar burrë gru. Pensionista. Si mas kriterëve që kene... Po, takon, tha, është fajon, tha. Po që atëherë? Ta shi, tha, bo një aplikim tjetër. Se që bagu i këto pare kodën? Me fillimin e këti viti, çmimi energjisë elektrike u unifikua, duke shkuar në 13 presi 5 lek për çdo kilovator. Nëse më parë, një familje e cila hargjonte 300 kW në muaj, paguante një faturë prej afërsisht 2.300 lekësh, tani fatura është pak më shumë se 4.000 lek. Fakti se masa e kompensimit është shumë më e vogël se sa rritja e çmimit është një tjetër faktor që ka ndikuar në pak nëjësi në njerëzve.